Mai, po që se, tishit ju në qeverin aktuale, ose pose që vini, cili është vizioni ju me verin, sepse, kod flosëm na, zoti Limaj, kod flosëm na për rezultate juja, ose mos rezultate dhe e qeverin skuti, në ekonomi, e njët në përdeshme. Kretë 4 vjetë përshkojnë në dialog dhe në veri, ujmoni, targat, ato komunat paralele, policia speciale, etira, etira. Ta është probleme cili, qka që do të vepën ju ndryshe? Ndryshe, edhe po tham, çështja e veriut është për te qeverisë Kosovës. Veprimi im do të ishte kështu për shembull. Edhe herë. Me ata që na kanë ndihmuar marr këtu, çdo perspektiva ime e këtij vendi tim. Kosova nuk mund me mojt bank. Nëse ti vjen thu, Beogradi nuk është i gatshëm me të njoft, okay, ne kemi më vëllai diçka tjetër. Pas vendet, njojen dhe natën. Unë të kuptoj që sënë detyrojnë Beogradin, rregull. Pesë vendet, njohin, edhe NATO-n. Këto që ka për thamë, unë jam të fërë diçka që më nga përvoja ime politike. E për të me këthuja për të këtim. A ju kujtohet juve si ashpallë pavarësia Kosovës. Ne kemi kalunin një përvoj që të interesante. Gjanat që ne duke, duke në pa mundra realizohen, kur ka, kur ki me qëtë fort, edhe kur ki, kur e ki targeti me shku atje. Ne kemi pa gjëra të realizu që ne duke kanë duke pa mundra. Për shembull, t'ju baj, t'ju kthej memorien. A ju kujtohet që këtu ka qenë zoti Honecker, nëse nuk ka bëjë, cili ka qenë Rikeri. Joakim Rikeri. Joakim Rikeri, ka qenë Gjermani. Përfasusi i sekretarit të KGB-së. A ju kujtohet? Administrator. A e dini që në 3-15, kur a shpallë pavarësia Kosovës, në 3-16 ka mujtë me anullu pavarësia Kosovës. 3-16 minuta. Se dia ka qenë Rikeri në atë kohë apo Shtajneri? Shtajneri. A e dini? 3-15, kura që dora për shpallën e pavarësis, zoti Rikeri. Rikeri. Joakim Rikeri. Joakim Rikeri. Rikeri. Ka pas kompetencë në 3-16 minuta me shumë një komunikatë me thonë 0. Zero është kjo. Ku ke zoti Rikeri? Shkojmë pushime. Ose ke pa qef, u shdok, u krypuna, 24 orë, kresën juhet nga vendet më të mëdha, u bë fakti kryma e punë. Prandaj, NATO, antarësimi NATO është kejt real. Konsenzusi, vendimore në NATO, është edhe apsenimi, a e dini këto? Së kur liberalizimi vizav. Apsenim. Së është, veç pak nesh, që du të me ka konkret. Edhe për tam një gjo, ju e një kështu vezeo, po nuk ka interpretës më të mirë si unë në besoj, ta shumë për të pa modesti të ligjeve, të kushtetutës edhe të marveshje. Qëto mirë është me ditë. Si juris po flasë, e bëj një për, e bëj kështë gjë mirë interpretime. Që një pyjtë, nga të kështë juridike nuk mundë në konë juridike. Që të bëj një pyjtë juridike. Jo nuk po bëjtë se e ka alidi ku anë ti. Neq, nuk mundë është, si profesionist është po flasë. Po mirë dhe? Si profesionist, nuk mundë është një termit, mi ashtu ti një qëfarë po dënë. Mision, nuk mundë është mi tho diplomatik. Ti mi ashtu. Po qëfarë është e mision? Mision. Ta ban mision trektar, ta ban mision ekonomik, ta ban zyrën.